jo vetëm votën, por edhe artin, si e shite artin More Luis. Në fakt, kot na bën përshtypje se kur na gënjejnë politikanët, këngëtarët mund ta bëjnë atë lehtësisht. Nuk do të bëj kur duhet me një këngëtar komercial, thoshte Luizi brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Voilà. Dueti i tij i parë është me një aktor apo arkitekt, se nuk e kemi shumë të qartë profesionin e Donaldit. Dy shoca titullohet kënga që e ka krijuar Elgi Doda, një producent që kur Luizi ja dëgjonte këngët brenda Big Brotherit, nuk i konsideronte as pak hite, se për të hit ishin disa këngë të vjetër amerikane. Andaj me të drejtë sot po e pyesim, sa e shite artin More Luis, se votën e morën vesh.